Policia e shtetit njofton se ka vijuar operacioni policor i koduar Fake Star 5, i fokusuar në goditjen e aktivitetit të kontrabandës dhe falsifikimit të veshjeve me marka të njohura. Në kuadër të këtij operacioni u arrestuan edhe 2 shtetas të tjerë të shpallur në kërkim, midis tyre shtetasi Linidon Haka, djali i ish kandidatit të Partisë Demokratike për deputet Luan Hakës. Po ashtu në pranga është vënë edhe shtetasi turk Oskan Sullun, 46 vjeç, i cili dyshohet se ka koordinuar procesin e stampimit të logos false në veshjet e kontrabanduara. Ditën e martë u vu në pranga Luan Haka dhe 3 shtetas të tjerë. Ata ishin shpallur në kërkim sepse dyshohet se janë përfshirë në veprimtarit kriminale të magazinimit në 2 ambiente në fshatin Brar të veshjeve të kontrabanduara, të cilave ju stampoheshin logo false të markave të njohura ndërkombëtare. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë së Tiranës për veprime të mëtejshme.